ndihmuar fëmijët autik. Unë desha të dinja kur do vi dita, ora, koha që ne të kemi i qendër shtetërore, ku familjet me fëmijë autik të mund t'i çojnë për gjatë kohës që ata janë punë. Para disa ditësh pash edhe një emision në një nga stacionet televizive, ku ekspozohej sa e vështirë është për këto familje që të ruajnë ekuilibrat familjarë, të shkojnë punojnë, po njëkohësisht sigurojnë edhe ca kushte për ata të smurët. Atë mos harrojmë që në struktura private, kujdesi mujor për një familje të tillë shkon nga 400.000 lekë deri në 600.000 lekë, në një kohë që shteti jep një shpërblim prej maksimumi 200.000 lekë. Kështu që desha të dinja, ka ndonjë gjë serioze në këtë fushë? Dhe së dyti, çështja e dytë ka të bëjë me procesin e vaksinimit popullsisë si mjeti i vetëm për t'i dhënë fund pandemisë. Unë e kam ndjekë edhe prononcimin tuaj në seancën e shkuar parlamentare, ku po mendoni që të aplikohet greenpassi për gjithë ta që hynë në lokalet e shërbimeve publike, kafeteri, restorante, e tjera, tjera. Me thënë drejtën, unë jam skeptik që kjo çështje mund të administrohet. Vetëm Tiranë mund t'jenë me 10 mijëra kafe e restorante. Do vëmë na një policë që t'i kontrolloj, edhe kur dihet që kultura tek ne për të zbatuar ligjin është e ulët. Ne 24 orë mendojmë si ta thyejmë ligjin, jo si ta zbatojmë. Kështu që jam skeptik që kjo mas do influencoj. Por ndërkohë, përse nuk merren masa për universitetet? Gjithë Shqipëria mund të ketë 30 universitete. Sot në universitete gjendja është skandaloze. Hyjnë që gjithë, si të vaksinuar, si të pavaksinuar. Le të hyjnë edhe këta të pavaksinuarit, se të vaksinuarit i kanë marrë ca masa mbrojtëse. Po e vini re që universitetet po kalojnë në mësim online? Nuk ka universitet që të mos aplikoj mësimin online. Po pse ky ishte qëllimi që ju tham studentëve shkoni vaksinohuni dhe u vaksinuan me premtimin që ata do të bëjnë mësim fizik. Sot i bie shkurt ndahet, kaq student kemi, kaq vaksinum, kaq pa vaksinum, 3 ditë në javë bëhet online, 2 ditë ose 1 ditë në javë bëhet fizik. Dhe kujdesemi ne që të ndihen të barabartë dhe këta që nuk vaksinohen. Masat duhet të synojnë të penalizojnë këta që nuk vaksinohen dhe t'i japin një avantazh tyre që janë të vaksinuar. Në fakt ne po bëjmë të kundërtën. Po penalizojmë të vaksinuarit dhe po i hapim dritaren dhe derën të pavaksinuarve. Dhe këtë çështje do ta ngre edhe me ministrin e arsimit, e cila do të jetë pak më vonë këtu në komision. Pra fjala është, pse nuk i hyjmë kësaj fushë që është e administrueshme, e kufizuar në një numër subjektesh që nuk besoj se shkon më shumë se 30, por ama hajde ta zgjidhim, sepse ky kontingjent është nga ai që reflekton edhe te pjesa tjetër e popullsisë dhe ti bindi, nuk bëhet vetëm me propagandë. Po. Zoti Beci. Po, faleminderit kryetar. Faleminderit zonja ministre për prezantimin e investimeve të buxhetit për vitin 2022, unë s'pare doja të shpreha një vlerësim dhe mirënjohje për gjithë punën e sektorit të bërë gjatë këtij viti vështirë, që ka përvu, besoj, që ka rezistu dhe ka përvu, që ja ka dalë shumë mirë, do thoja, për këtë, në këtë situatë vështirë pandemisë. Dhe njëkohësisht e shoh me vlerësim faktin që buxheti i shtetit rritet rreth 9% për investimet, dhe në përgjithësi për sektorin që tregon prioritet dhe vlerësim të sektorit nga ana e qeverisë. Desha të ndaloj për të qenë konciz në dy problemet vogla që kanë të bëjnë më tepër me investimet e zonës së Shkodrës, e Spitalit Rajonal të Shkodrës, i cili në fakt për hir të vërtetës vërtet ka qenë investuar në vitet e kaluara, por në buxhetin e këtij viti nuk shikojnë ndonjë investim konkret. Kështu që do doja të dija çfarë parashikoni, me sa di unë ka disa nevoja për
ndërhyrje infrastrukturore në godinën e spitalit, dhe njëkohësisht për një skaner i cili ka kohë që pritet që të vijë. Unë e di që përveç buxhetit që keni alokuar, keni dhe burime të tjera, të cilat mund të bëjnë të mundur realizimin e këtyre nevojave të spitalit Shkodrës. Do doja dija diçka më të detajuar për këtë gjë. Faleminderit. Vijem me përgjigjen e pyetjeve dhe komenteve të zotit Spaho dhe të zotit Beci. Po, faleminderit. Pastaj zonja Koliçi, zoti Braçe. Atëherë për sa i përket Shehusinaj dhe përmbyll Gjylameti. Po, faleminderit. Atëherë për sa i përket një çështje dhe një grupi me të vërtet shumë sensitiv që zoti Spaho ngriti këtu, për sa i përket fëmijëve të cilët vuajnë nga problematika të çrregullimit të spektrit autik, unë doja që të përmblidhja me pak fjalë atë çfarë ne kemi bërë deri më sot për të adresuar sfidat e familjeve, por edhe vetë fëmijëve që vuajnë nga këto çrregullime, duke e përfshirë këto në dy aspekte. Para në aspektin shëndetësor, të shërbimeve shëndetësore që ne ofrojmë për këta fëmijë, dhe që praktikisht të reflektohen edhe në këtë buxhet, për buxhetin 2022, duke undalur tek një strukturë e cila po rehabilitohet dhe po përmirësohet nga pikpamja e infrastrukturës, por edhe nga pikpamja e teknologjisë, që është qendra e zhvillimit dhe mirëritjes së fëmijëve, e cila është një strukturë me shtretër, pra që i përgjigjet nevojave të rasteve të cilët janë të agravuara që i përkasin gjithashtu dhe çrregullimeve të spektrit autik tek fëmijët. Është një investim i cili me të vërtet jo vetëm kishte ardhur koha, por është e nevojshme pra për tu replikuar si model edhe në vende, edhe në qytete të tjera të Shqipërisë, por e kemi filluar me Tiranën, duke qenë se është siç ndoshta e njihni dhe të gjithë ish qendra e distrofikut, ku tashmë ky investim i cili po realizohet dhe finalizohet me buxhetin 2022 do të përmirësoj radikalisht pra shërbimet e ofruara në këtë qendër dhe që përfshin edhe fëmijët me problematikat dhe të spektrit autik. Nga ana tjetër, dua dhe kjo është një qendër pra shtetërore e cila ofron shërbime të kujdesit afatmesëm, pra ditor, po edhe aty pra me shtretër. Nga ana tjetër, të gjithë qendrat tona, që janë qendra sociale, të cilat financohen nëpërmjet instrumentit të fondit social, ofrojnë shërbime për kategoritë në nevojë. Ktu përfshim edhe shërbime për personat me aftësi ndryshe, dhe ku një pjesë e përfituesve janë edhe familjet me fëmijë pra me problematika të spektrit autik. Ajo çfarë unë do doja të theksoja është filozofia jonë. Për sa i përket fëmijëve, të cilët kanë problematika që të spektrit autik të nivelit të lehtë dhe të mesëm, politika jonë është integrimi, riintegrimi i tyre. Pra, këta fëmijë duhet të integrohen me bashkëmoshatarët e tyre. Duhet të shkojnë në çerdhe, në kopësht dhe në shkolla si të gjithë fëmijët e tjerë. Ndaj, edhe Ministri i Arsimit besoi do ta përmendi, për fëmijët të cilët janë me aftësi ndryshe, ne kemi vendosur në shkolla mësuesit ndihmës, që të bëjmë sa më të lehtë pra riintegrimin e këtyre fëmijëve dhe sigurisht për t'i ofruar prindërve të gjithë lehtësirat e nevojshme, po mbi të gjitha për t'i ofruar fëmijëve dhe për t'i zhvilluar potencialin e tyre, edhe pse ata vuajnë nga problematika pra të spektrit të autik. Nga ana tjetër, duaj që t'ju them që në kuadrë edhe të reformës tonë të aftësisë kufizuar, për herë të parë, në bazë të vlerësimit të ri biopsikosocial, ne përfshin edhe fëmijët pas moshës 2 vjeç që kanë edhe problematika të spektrit autik dhe që tashmë mbështeten financiarisht nga shteti sipas problematikave që ata kanë, pra të lehtë, të moderuar apo të rënd. Dhe këto për herë të parë ky klasifikim vjen për këta fëmijë, pra për këtë kategori fëmijësh, por gjithashtu i përket të gjithë atyre qytetarëve që kanë problematik në raport pra me problematikat e shëndetit mendor dhe gjithashtu dhe problematikat e aftësisë kufizuar në tërësi. Për sa i përket shqetësimit tuaj me shumë të drejtë, për sa i përket rritjes së mbulesës vaksinale në vend dhe faktit që
për të patur edhe një dimër sa më të lehtë, pra edhe një sezon i cili do të cilë dhe virozat e stinës, nevoja për të rritur mbulesën vaksinale në tek grupet, sidomos që janë grupet e të rinjve shumë e lartë, dhe për këto arsye, ne në bazë të rekomandimit Komitetit Ekspertëve kemi vendosur pikërisht edhe detyrimin për paraqitjen e Green Passit në çdo universitet, ne jemi duke monitoruar me shumë kujdes të gjithë ecurinë e këtij vaksinimi. Ka patur një rritje të mbulesës vaksinale në universitete, nuk jemi ende aty ku ne duam të jemi në kuadër të rritjes së mbulesës vaksinale, sepse deri tani te grup mosha 18-24, kjo mbulesë vaksinale është rreth 30%, që është shumë, do të thënë që nuk është aty ku duhet në raport dhe me kohën kur ka filluar vaksinimi për të rinjt, por ne jemi duke bashkëpunuar me universitetet, sepse këtu kërkohet një ndërgjegjësim në të gjitha aspektet, mbi të gjitha një ndërgjegjësim i vetë studentëve, i vetë rinjve, por edhe i pedagogëve, i strukturave të akademike, në mënyrë që ky proces të bëhet sa më i shpejt. Ne si Ministri Shëndetësie, si strukturat shëndetësisë, kemi vendosur në universitete vaksinator, pra pikat të vaksinimit, në mënyrë që ta bëjmë sa më të lehtë aksesin për të vaksinuar. Ndërkohë që ky proces do të kërkojë edhe bashkëpunimin dhe kërkon bashkëpunimin edhe të vetë universiteteve në raport me zbatimin e këtij programi. Si Ministri Shëndetësie, ne nuk rekomandojmë se si bëhet mësimi. Ne themi që çdo student i cili akseson pra fizikisht universitetin, duhet paraqisi kartën e vaksinimit. Dhe në këtë aspekt, pa dyshim që këtu është një përgjegjësi e universiteteve për të marrë masa që të vaksinohen sa më parë studentët, sepse dihet që mbrojtja me vaksin mbron jo vetëm veten, por mbron edhe tjetrin. Dhe për sa i përket Green Passit, ne po i shohim që Europa tashmë është një epiqendër e virusit dhe rritja e rasteve ka çuar që edhe vende si Austria për shembull të përfshi Green Passin në masat për reduktimin e përhapjes së Covidit. Ne jemi duke e vlerësuar, është pra një opsion në tryez, por pa dyshim që duhet kemi të gjithë garancitë e zbatueshmërisë së tij, ashtu sikur ju e that, nuk ka asnjë vend që të ketë një policë për një qytetar që të ruaj zbatimin e masave, por këtu ka shumë të bëjë aspekti i përgjithshëm në raport me ndërgjegjësimin dhe sensibilizimin për vaksinat dhe për përdorimin e tyre. Për sa i përket pyetjes zotit Beci në lidhje me investimet në Shkodër, duat ju gjithashtu t'ju informoj se edhe Shkodra do të jetë pjesë e programit të riabilitimit të vijimit, pra të riabilitimit për qendrat shëndetësore edhe në këtë vit, ashtu sikurse ka qenë pjesë edhe në programin e 300 qendrave shëndetësore, të cilat tashmë janë finalizuar dhe po finalizohen në vijim. Ndërkohë që për sa i përket investimeve të Spitalit Shkodrës, ne jemi duke realizuar një investim shumë të rëndësishëm për Spitalin e Shkodrës, që është investimi në rehabilitimin e blokut operator, të sallave operatore dhe pajisjeve të reja për sa i përket të gjithë blokut pra operator të Spitalit Shkodër, dhe ajo çfarë është e rëndësishme është edhe programe, sikurse është ai i partneritetit për laboratorët, është tashmë implementuar në Shkodër. Qytetarët e Shkodrës kanë mundësi të bëjnë 100% analiza falas me të gjithë gamën analizave të parashikuara, ashtu sikurse dhe gjithë spitalet të tjera rajonale universitare dhe dy spitale bashkiake janë pra duke e zbatuar këtë partneritet shumë të rëndësishëm në raport me analizat në brenda strukturave spitalore tonat, dhe ndërkohë që do të vijojmë pra të rrisim gamën e aparaturave teknologjisë. Spitalin e Shkodrës së fundmi kemi instaluar një mamograf të ri që gjithashtu rrit kapacitetet për kryerjen e depistimit pra dhe diagnostikimit të hershëm për kancerin e gjirit dhe aparatura të cilat priten pra që të shtohen në kuadër të programeve që ne kemi me partnerët ndërkombëtar dhe institucionet financiare, sikurse është Banka Botërore, që pjesë e cilit është edhe Spitali i Shkodrës për rritjen e gamës së aparaturave biomjekësore. Ndaj, përfundimi i investimit të sallave të operacionit do të jetë një investim me të vërtetë
që do të rris jo vetëm cilësinë e shërbimeve, por gjithashtu dhe kushtet e punës për mjekët dhe mjekët kirurg, pra që ofrojnë shërbimin në spitalin e Shkodrës. Faleminderit.